Ata që kanë cilësuar rrugën Shkodër Vermosh si rruga dyta e kombit nuk kanë gabuar. Nuk është e largë dita kur nga Shkodra nëpërmjet kësaj rruge, brenda 3 orëve të mbërrim në Kosovë. Kjo bëhet e mundur nëpërmjet segmentit Plav-Deçan, 47 km, ku 27 km i përkasin Plavës dhe 20 km Deçanit. Qeveria e Kosovës ka kohë që e ka nisur ndërtimin e rrugës që lidh Deçanin me Plavën. Brenda këtij viti do të fillojë edhe nga Plava në Deçan, thot nën kryetari i Këshillit Nacional të Shqiptarëve në Malin e Zi, Iber Hoti. Po dhe Malin e Zi nuk ka më pengesë, po ja ka fillu o hap tenderi për projektantin, për marrimin e projektit, dhe në pjesin për Plavës dhe në Trekanshi. Besoj dhe para vitit të ri do të zgjidhet projektanti, brenda 2 muajve duhet me përfundu projektin, edhe në vitin arshëm, kur përmëton koha, dhe më thonë, kur ndrejqet koha, besoj që do të zgjidhet edhe kryesi punve dhe me afilu punën që të pjesi të konmali zi. Normal, edhe në ndeshta në me cekës që atë ekziston nevoja për një tunel, cili është në harta në ato projekte ma përpashme, po aty besojmë që përshësia europiane kamë bo punë, kam e ndimu mu hape dhe tunjeli, atër ajë rrugë kam e kondika ma pak se 20 km. Nga Shkodra në Vermosh rrugët bëhet për 2 orë, ndërsa nga Vermoshi në përkrahinën e Plav Gucis, për të mbëritur në Deçan të Kosovës, duhet të udhëtosh edhe 1 orë, ose 3 orë Shkodër Kosovë. I Berhoti thotë se është domosdoshme që të përshpejtohet edhe hapja vendkalimit kufitar në qafë të Vranicës, për të lidhur krahinën e Plav Gucis me Tropojën. Ne, për më shku në Tropoj, duhet më shku ka Kosova. Në shku në Baramcur, në duhet më tu 5-6 orë. Kështu, më shku në Valbon, Baramcur, për një orë, pak më shumë, s'kish pas problem. Dëshira jonë është populata e kësa jonë shqiptarët, po nërme edhe tjerë që kanë dëshirë me pa bukurit e Valbonis, me mujtë, saher dëshirojnë më shku në Valbon, me vizitu Valbonin, me vizitu Baramcurin. Oti thekson se ka disa vite që është nënshkruar marveshja me së qeverisë së Shqipërisë dhe qeverisë së Malit të Zi për hapje në kësaj pike. Problemi është Ministria për Europën dhe punët e jashme e Shqipërisë të bashkërëndoj sa më par punën me Ministrinë e jashme të Malit të Zi që të konkretizohet hapja këti vend kalimi i kufitar për të vazhduar më pas edhe më hapje në e qeremit që lidh vuthaj me Tropojën.